stadiumi që e përmend ju, tash është u punu një projekt i parkut dikun për 1.200 hektar, puna veç ka fillu, e tash që ajip stadium që është ato zhvendoset edhe del të parku atje. Është e rëndësishme, për ata dhe kanë fillu punimet, mirë po problemi kryesor që po është, tash po është, si mas firma u po flasë, për punëtor është problemi pak, kanë probleme me punëtor, se afatin e ka dikun 20 orë, 30 orë aty mulshua e urë, sa ma shpejt me përfundu, ma mirë është për qytetarë, sa dhe koha tash është prish, jo veç e kini po urën e improvizume që është, ajo me bo me ra shi, me po zëvërshime, ajo prishet ajo aty dhe neve veç do të me lëtu për besik nenej, se për ndryshe nuk kemi qyshe dhe prishet krejt puna e lidhjes të autobusit, do të linija tani më ndru krejt kohja, kështu që nga sjell probleme, ko gjatë mdoja se ko banor shumë. Për mi 5.000 banori ka që e vashti lokale, shoti Barileve dhe Drenovës.